Gjo bitja e një biznesmeni me 100.000 pound nga një grup kriminal që pretendon se i shkaktuar dëm financiar, me qënë se i biri është larguar nga një shtëpia shashi në Britaninë e Madhe, vazhdon të jetohet nga autoritetet në Shqipëri. Deri më tani nuk ka asnjë të arrestuar, teksa ka shumë dëshmi, përfshi edhe dëshmi të familjarëve të trafikantëve që pranojnë se të afërmit e tyre kultivojnë cannabis sativa në Angli. Mbas interesimit të Top Channel, biznesmeni Ben De Pietri, një shqiptar me pasaportë australiane, vendos të flasë dhe të tregoj të vërtetën si pas ti. Si ra djali juaj në kontakt me këta persona? Djali thë, bo, unë jam këndu lojta makina, të punu. Tu la makina me këta këta i konë thonë t'i keke djali miljarderit. Sa i shkon i difton tonë, jam djali Benit, ashtë krenar pak për jetën unë, për mu, okej? Okay? Ata konë thonë, okej, okay, t'i s'keke për këtë punë, si djali lastum, hajde, ban këtë punë në tjetër. Ka shku, ka pranu, a ku thonë, konë thonë, po, po e bëj sa lek marë, tra la la, e konë thonë, nërka që lek, bo, mas tre mujsh mësën vete, ba në rahate, ata historit. Se unë i thash, jo, bab, hajde në shpi, please, mos e ban këtë punë, se ta po kapesh. Leni këta histori që të kanë thonë bukurit ata. Po 2-3 ditë më kënë, aty s'kishte shtratë. Ata s'doshin Milan buk, i thoshin këtë 300 pound mui, e ti mos mu pa me ne, okay? S'ke drejt me hap derën para, s'ke drejt me hap derën mrapa. Një loj kushtesh, jo njërzore, mirë që kanë janë anjë të punu ilegalisht. Po e këshin e loj intimidu, a kuptonë, mos guzon me dalë, se të vrasim, mos guzon. Edhe s'ka ujtë zetë, dalë jëmë sanë buk sa shciliak disease, i nëpshin vesh buk, buk. Po, a ku dhënë, trajtim shënjërë zorë, a ku dhënë, i do shë bab ecë. Edhe pranoj, iku. Atëre kam ka plas telefoni mas i avet. 3-4 ditë që ka i ideali që unë e disha, a ku dhënë. Mbas largimit të 20 vjeçarit nga shtëpia e shashit, i ati u gjobit në Tiran nga disa persona të cilët shkuan edhe në biznesin e ti në Vorë. Me më order mu, me më lan urdhen mu, almir, pici rukë. Je pici rrug me 7 vlezën. Tim në përdërës mu. Tim në përdëra mu. Unë shkajtë shteti. Unë zvi urdënat e tuja. Unë jam rritë në Australi, pici rrug. Okej? Okay? Vinë me dashje, se mendojnë që jam biznesmen, i mashin Shqipni, biznesmenave kaka që jenë afrikacak, na paguim. Unë nuk paguj. Unë nuk jam afrikacak. Unë hap lumin gjoks. Atë që mund të ndali, rëpë Shqipni të vrasin. Se s'ka shtetë. Se me bo me pas shtetë, i një fungë të trima. Kam ikë prej Shqipnis 13 vjeqë, lekë nuk paguji, merë një veshtë tonë, tonë që ajeni kriminela, tonë që aveni gjoba, asi që ndarkë, asë një që ndarkë, jetën po, nuk ruhem për njërë familjes vrit një kur të dëni. Në dosjen që Top Channel disponon, rezulton se motra e trafikantve pranon për para policisë se vëlezrit e saj kishin shtëpi hashashi në Britani dhe se djali biznesmenit shqiptar ju kishte bërë atyre dëm duke tentuar që t'i vithe, por ky qëndrim hidhet poshtë nga De Pietri. Po djali jem nuk ka hajnë, unë e njof djali ndëm. Burimet e Top Channel thonë se gruaja e marë në pyetje me inicialet MC, pranon se kontaktoi tre shqiptar në Tiranë për të kanosur e gjobitur 47 vjeçarin, por të tre ata identitetet e cilve Top Channel i disponon me inicialet SC, MH dhe AD nuk janë arrestuar ende.